kanë raportuar se me njëherë, pasi kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kërkoi hetim administrativ të manipulimit dhe mbushjes skutive në votimet monise dhe antikushtetuese të 30 qershorit, ai ka marrë kërcënime serioze për jetën e tij dhe të familjes së tij. Në Shqipërinë e Edi Ramës, ku krimi organizuar qeverisë bashkë me të, kushdo që guxon të zbatoj ligjin, kërcënohet nga bandat e Edi Ramës. Bandat prekin zgjedhjet, bandat mbushin kutit, bandat blejnë votat dhe shantazhojnë votues, ndërsa sot kanë kaluar çdo limit duke kërcënuar me jetë kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Klement Zguri dhe familjen e tij. Partia Demokratike kërkon më njëherë arrestimin dhe vënien përpara përgjegjësisë banditit që për pushtetin e Edi Ramës kërcënon kreun e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shkak të kërkesës së tij për të hedhur dritë mbi mbushjen e kutive dhe manipulimin e votuesve. Ky është i njëjti bandit që ka kërcënuar dhe profesor Aurel Plasarin, i cili e ka denoncuar faktin pas bërjes publik kërcënimit kreut Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke vënë dukje se kjo është fryma me cilën Rama ka organizuar 30 qershorin. Nuk ka band që mbulon krimin kushtetues dhe elektoral që ka kryer Edi Rama me 30 qershor. Sa do të fshihet, sa do të përdor kriminalet e tij në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, sa do të përdor bandat, shqiptarët e kanë thënë fjalën e tyre. 85% e qytetarëve e refuzojnë Edi Ramën, duke konsideruar Edi Ramën të vetmin përgjegjës për situatën e krijuar në vend ndaj kundërshtarëve politik. Partia Demokratike paralajmëron kryeministrin gangster të tërheq banditët që kanë çuar rrugëve për të kërcënuar çdo që nuk bindet. Në të kundërt, ai do të mbajë përgjegjësi për gjithçka.